Në fakt edhe seanca e ditës djeshme dhe sotmja është formale. Ju nuk ju interesojnë as pak diskutimet. I keni gati kartonat. Pyetja është, a jeni deputet, apo jeni vetëm numra? Kuvendi i Shqipërisë arkivon të gjitha fjalimet tona dhe në arkivin e kuvendit do të hynë për fat keq dhe fjalët që ditën e djeshme kryeministri i vendit i adresoi opozitës. Banalitete dhe fjalë rruge. Ky është kontributi i tij në historikun e parlamentarizmit shqiptar në këto 10 vjet. Kjo shfaqje e djeshme e bariut tuaj e kanë fakt një motiv, transferimin e plot të vëmendjes. Ti lënë shqiptarët punët e veta dhe të mbajnë vesh se si kryeministri do shaj këtë radhë para dhe mbrapa kundërshtarët e tij politik. Kam bindjen se jeni siguruar që ditën e djeshme dhe sot në këtë seancë në çdo cep të vendit ketë energji elektrike, që njerëzit mund shikojnë në ekran kryeministrin teksa i sulet opozitës me sharje unike nga ato që do t'i kishte zili çdo qeli burgu në Shqipëri. E ndërsa kryeministri mbushte titujt e probleme. Miku i Vučićit akuzon opozitën për rubla ruse. Ju, partia që e sollët Stalinin në sheshin Skënderbej dhe gjunjëzuat një popull në shesh për vdekjen e tij, keni marrë sot flamurin e shtetit amerikan, e kombit amerikan dhe tundni në çdo seancë parlamentare. Në kap pa aftyrësi më të madhe të dali dikush dhe ta thotë. Qysh prej vitit 2013, kër Edi Rama vuri këmbë në këtë kuvend, ju e rrëzuat parlamentarizmin shqiptar në fakt në nivelin e ti. Hapni arkivat e kuvendit dhe krahasoni nivelin e diskutimeve ndër vite. Kemi sot një kryeministër i cili është kampioni i banalitetit të vendit.